ishte. Nuk mund pretendoj tani që ato janë diamanti i kulluar, por ka dhe gabimi, ka dhe segmentet që janë ndikuara, po të thuash që gjithë drejtësia tani... Por nuk e fam atë, nuk e fam. Mos të themi atë ne po. Ne po themi, ne po themi trendin, tendencën, cila është tendenca. Tjetër gjë dëshira dhe ekzitimi popullor që the ti, edhe tjetër gjë janë gjykatat popullore që cilët jetojnë çështje konkrete. Se bëhet kjo fare me drejtë. Thua tani që çështje konkrete dhe ekzitim për persona caktuar nuk ka asnjë një faj, edhe kur dënohen, kur marrin, jo, momenti që merren. Ska faj më. Po më pra çfarë? Mund t'ia provosh fajin zotri? Po ka dënuar gjykata. Në momentin që ka vendim gjykate, fajtorësh. Se pafundësisht ne vazhdojmë dot këtë debat. Po ç'u shtemi tani? Në momentin që ka vendim gjykate është. Kush dënon pra? Dënoi un politika, dënon ti. Ore kush dënon vendimin? Po pse? Kush e thotë ai personazh dënim? I dënuar. Kush e fajtorë? Thotë gjykata me zotri. Po një pyetje un ti po. Edhe në vallin e gjykatave ishte. O dashi, e diti që në gjithë botën e quajtur botë e transparente, e quajtur sepse nuk është në fakt kjo këtu te ne. Provat e diti që danin publik vëlla. Apo nuk e di tash. E di po ti ke sa gjyqi të hapur. Sa gjyqi të hapur. Në sallën e gjyqit vëlla që duhet të mbyllur e Famanjani, provat publiku i shikon, dhe publiku i nuk është jurist dash. Po më të është. Tani ti e di sa rast ajo. Po, e sa rast ka që. Po pra komisioni i timor pra që hoqin mediat ata s'kan transparencë. E ndryshon sa gjyqi. Si shnohet tani pra mbi një komisioni i timor apo një transparencë që mos kërkë media. Këtë po them. Errësirë, po këtë ti e di vetëm. Është debat pafund ky. Po mirë, s'ka vajtur ora këto 7 minuta. Jo, ka vajtur ora në fakt. Do ta bësh. Po duhet ta mbyllim se ka vajtur ora, po meqense Himara është pa kryetar bashkie. Të dy në burg, edhe Beleri edhe Jorgo Goro. Ju besi e keni kandidatin për Himarën? Unë personalisht apo? Të radhës, po ju suport politikën atë. E u përgjigja apo? Mirë, shumë mirë. S'ka këtë kisha. Nuk jam tjetër. Mund të jetë Vangel Tavo kandidati. Po që keme mua tani, se soju pëthej që bërë të rinjë kështë. Po si që kam të profesor mazuratës. Nuk e feja me. Ti duhet a dish më mirë se si jam punë të Tirana thinë. Ja shumë mira. Se shumë e me hatër të mbajtëm sot, po një lajmë të të për dijavë, për dijavë do shkoj në Athinë, për një forum që kemi, kështu që pasit shkoj aty do informohem. Se si janë mardhënje. Sa e ka cënuar realisht kjo çështje situatën marrëdhënien pra mes dy vendeve? Po tani ndryshuam, tani bisedën besoj që është e kalueshme për si situatë. Mund të kapërcet. Besoj se po. Po si me një pakt, duke vënë një kandidaturë të kënaqshme për të dy palët? Jo, nuk do thoja për çështjen e Himarës, do thoja më tepër për interesat përbashkëta. Pra është e kalueshme dhe do kalojmë. Unë jam në fazën që tani s'mund të flas për Himarën më, se tani jemi në diplomaci, por besoj që jemi në kushtet që e ardhja është e përbashkët dhe për këtë arsye do gjejë gjuhë e përbashkët.